po pak edhe dëgju videoklipin më të ri të Hysenit Andra, edhe që shesik edhe vetë që videoklipi për një me mjaft i thjesht, disa nga sekuenca që i ke gjiru, tha që i ke gjiru edhe në Belgjik. Po. Dhe kam pak çka të lidhi me Belgjikën. Po, në Belgjikë më lidhë se gruaja ka jetu atje mbi 20 vjetë, edhe ajo është rikëthy tash këtu me jetu në Kosovë, ka vendos me jetu në Kosovë, shtë që unë nuk jam i gyrbet. Shkojmë për qef, bëjmë shetitje. Ti s'ke jetu asnjëherë jashtë Kosovës? Jo, s'kom jetu asnjëherë. Na për shembull, bashkë me grumbë, detin, zallin, ujin nuk e dojmë, shtu nuk kemi qef me nejtë në plazh me shumë deti verës, po shkojmë në Evropë me shetit. Kjo është ma mirë, mi adhon Evropës 2.000 euro se Durrësit. Më falë Durrës, po. Edhe ti e i mirë. Po në Evropë kur shkoni, nuk shkonin deti? Jo, nuk shkojmë deti me najtë 10 ditë 2 javë, si normal që shkojnë krejt. Po shkojmë shetite në për Evropë. Pa plane, ku të nalë kjere që aty i rrimë. Oke, anë e bashkë ide e mirë që të me unisë, në shta dhe pushimet ma mira bojnë që shtë pa planë. Kur së planifikojmë, në më thonë 2 ditë për para, e bëjmë planin kur më nisë, po ku nalimi jo. Thjesht rrugës e menojmë bookingu ku pe bëjmë. Po i sana të ka shku nere heq, kur s'ka shku me ljapë shumë me Leon Kosovën, me thonë, po shkoj në gërbet me jetu? Jo. Mas edhe ke pas shansën për shamë në Belgjik, në dështa? Jo, nuk më ka shku mendja me shku me jetu, dikon edhe me punu me Leon këtë vend. Mjaft fitojmë edhe shumë bukur jetojmë na këtu. Unë e kum pa qysh jetohet atje dhe sa punohet. Ata të shkretit punojnë 11 muj, edhe vinë këtu shfrenohen mrena mujtë. Unë ata i kuptoj shumë mirë, edhe kur si qërtoj pse boni këta gjeste. Po jetë nuk e kanë të mirë atje, absolut jo. Ashtë shumë jetë e ftaftë. Këtu na punojmë shumë, po edhe jetojmë valla shumë. Edhe jetojmë. Jetojmë definitivisht, qohemi në 7, punojmë deri në 6, kemi ko, mu bo gati edhe kemi ko me nejtë ta natën i gu me shushni që nesër të qohemi pa problema, pet sa pet. Në kemi ko me imri krejt, me dojmë i pi kafe me shushni. Po, kemi ko. Më shku më pushime, me punu. Edhe fitojmë mërë ma shumë se ta. Apo thu që fitojmë ma shumë? Po, lidhim kush i kursen paret ma shumë në muja ta na. Pa problem, se na tek i fundit dhe i kemi kjeret ma të mirë se ta. Me mujtë edhe i qojmë pare aty në vetë. Po, kjo është e vërdet, se për një men kushdo që vjen prej jashtet në Kosovë, shumë fascinohen, thojnë sa shumë kjerët mira apo ka në Kosovë. Po normal se neve na do këtë interesant pse ata mrena javës i argjojnë 5-6 euro, 10.000 euro. A është shumë normal se aj nuk ka kohë me dalë atje dhe nuk ka ku me dalë mas orës 8 mramje. Kështu që kur vjen këtu, i kam lidhë të pare dhe i hargjonë, është shumë normali, për une është shumë regullat sen. Nuk është që ata hargjojnë pa dhimt, hajtë se i kanë rogët e mdhaja pa dhimt, jo valla, është mund i madhë. Para se më ndojnë me folë, ma vonë kemë folë edhe për punë, të më thonë që përveç muzikës që e ki pasion, ki edhe punë të tjera që punën. Për njerë përdu më ndojnë tek muzika. Flasem pak edhe për Nofkën, që tashmë disa vite e ki, Ceni. Po, Ceni ma kalon Babuka, bateristi, kër e kemi bërë një videoklip bashkë me ta, a i qatë kohë ma ka thonë, doke që jo kënë diku rreth pandemisë. Tha pëse se bën një Nofkë, tha mos me dalë shtu me emën bi emër. Tha jo që e kitë keqë, po me Nofkë njifesh ma shumë si artist. Edhe ngova. Kaq e lam me Ceni, se la shtu më thrasin Hysen Ceni, kështu që e lash edhe Nofkën. Albumi ka mu titullu me Ceni, do me thonë. Kër të del albumi nuk ka me konë emën bi emër, po do tjetë Ceni. Po, se do me thonë, gjatë të rjetës tonë dhe me amën bia më një njofë, se rokerë në Kosovë, kështu që tash, okej, mirë, po më pëlqen, kështu një kombinimi mirë, Ceni. Po, tash e tutje kështu e vazhdojmë, po. Okej, a me vazhdu dhone me tjetë Ceni? Po, në kur zgudzej kërkujt mi aprish, kështu që në regull jemi. Ceni të regom pak edhe për zhonrin që e këndon tash sa vite Kosovë rock. Do më thonë është një zhondër që nështë adhe në Kosovë nuk është që dëgjohet nga shumica e publikut, edhe a ke pas shumë dër vite të ardhën api rockut? Përfitime? Veç që shpi s'ku mujtë me marru për muzike, po kështu me jetu mirë po, kom jetu shumë mirë për muzike. Edhe nëse muzika o konë puna e fundit që unë e kom bo gjithmonë. Thjesht kur kum pas ko, jo marrë me muzikë. Po nuk është edhe e letë me punu mu kanë muzikantë edhe me bo rock muzikë në Kosovë. Absolut nuk është e letë. Do është shumë me punu për pak diçka me fitu. A investon shumë klipe në kongë? Jo, në klipe absolut nuk investoj shumë.
Klipet e mia janë mat lirat në botë, që muj me thonë. Unë investoj ma shumë në studion, audio, i kushtoj shumë rëndësi audios. Nëse për shembull një videoklip mu më kushton, me thonë, 200-300 euro, që është qesharake, po del bukur, po audio mundet me shku deri në 2.000 euro, 1.000 euro, kretë në varet. Okej, këtë gjë po thuaj që shumë artist. Po doket që është e mrapsh, se njëzia... Po shumë artist, për shembull, nuk investoj në audio, ndërsa në videoklipe po? Jo, për mu është e kundërta. Për mu është e kundërta, unë i kushtoj shumë rëndësi audios. Do të me dalë konga shumë e mire, a kur du me e qip në nënvi, me këndu bukur, me i ra instrumentit mirë si që shduhet, se çdo kongë, unë i kum ra, jo instrumentit vetë, po i kemi ra live instrumenteve në studio. Nuk kum pranu shumë me i bo me autotune, me i kriju me programe, me i ble fajlat, me... Këto sene nuk kum pranu me i bo. Kjo është e kushtueshme. Se do shme pagu një gitarist me orë, mira gitaras, mira baterive. Kjo është kretë e kushtueshme. Po videoklipi për mu është një sen shumë i fundit që e menaj me bo. Veç sa me shtu me mujt me qitë në YouTube dhe me arë me prezentu të ju në televizion. Kaq. Ndërsa je prej artistëve që nuk ke pranu me u komercializu. Po, kam provu. Pra artistëve të pak, në është Po, kam provu, po. Ke provu? Po, kam provu. Fillimisht kam provu me u marë pak me kanë komerciale, po dhe me darsma. Kom bo pak muzikë në për darsma, po e kom lonë. Pastaj, ku po du shumë me falenderu Kuran Krasniqin që është mundu me mshti në komerciale, jo mënyrë me nëjë qëllim që mu me mandru stilin, po thjesht me mbo matë famshëm. Po nuk shkojke, nuk e nisha vetën rahat me i këndu kongët. I kum këndu, jemi knoq, i kemi bo 2-3 duete me Kuranin, po prap se prap jemi radhë dakord që unë me u këthy në rock muzikë. Se që aty në flenë shpirti. Po. Vazhdan me mbrëmje muzikore? Tash për tash shumë a pak, vitin e fundi shumë a pak. Në Prishtinë po thuaj se heq, se nuk ka lokale shumë ku mundesh me u shprej, po Gjilan Ferizaj edhe Pej, po, ka vende ku ndëgjohet vetëm rock muzika. Po, për nuk është keq. Një krahasim me nabo me rock muzikën, për shembull, në shtat para luftës edhe pas luftës, tash, sa i përket mbrëmjeve muzikore edhe dëgjimit të muzikës rock? Po. Unë jam pak i ri për me folë para luftës, unë gjatë luftës i kum pas vetëm 15-16 vjeç, jam gjenerat e mes luftës, kështu që unë me muzikë taman jam marrë, kam fillu në 2006, si vokalist, po para kësaj unë jam konë baterist 3 vjetë, 2003-2006. Për para luftën nuk muj me folë, se jam i ri, po mas luftën deri me... Po, kemi dëgju, kemi dëgju. Kemi dëgju muzikë mirë, se dhe në familje tonë, përveç babës që ka qenë dëgjus i rapsodve, nona o konë ma shumë ka Bryan Adams, Tina Turner, Roxette, po përgjithësi në familjen tonë janë piktor edhe skulptor, unë jam i vetëmi muzikant. Ama këtë artist, po u lidhë shumë familjarës me... Po, shumica miren me artë, po, shumica me artë. Sa interesant, dhe më da një rritë në një familje me artist, ka dolje mandej që ti me qenë muzikant? Vetë dëshira, vullneti, pak edhe talenti, se unë e shkollë të muzikës nuk kam kry, unë jam konë në shkollë të informatikës edhe matematikës, kur jetën tem nuk e kom punu atë në drejtim kurs kom punu, kur jetën tem së marë atë sen, vëqë të me thonë që e kom një shkollë të kryme. Kum pas qef me kry edhe aktrimi, po thjesht s'kum pas pare në atë ko, kër e kom kry gjimnazin 2002. O, do është me pas pare për me kry aktrimi? Jo, s'kum pas, o kon shtrajt me hinë privat me kry një fakultet. Po flasë për vitin 2002-2003, në atë ko. Po, a me ndonë që për me u bo aktor, për shambë, nëse vish ke pas qef dhe të ka shku me u bo aktor, ishtë dashë gjithë me përfëndu fakultetin, nuk e mujtë me u bo pa... Po në ku pas qef më konë aktor me shkollë. Unë kom marrë pjesë në përshfaqe ndryshme në teatr, kom lujnë teatr si gjimnazist, më ka pëlqyë, kom pa vetën që kam talent, po kur shkova me regjistru s'pata mundësi dhe e lash, masani, i hina muzikës. A t'ka me peng? Po shumë, unë e kom andër me dalë në teatr me lujtë një shfaqe. Po në filma jo, nuk i kam fort marak kamerat. Në falë kamerman, po qështu është puna, që në filma pa pritoj me lujtë se mund do këtë playback. Nëse ka bon dush më këthy, dush me bo prap nesër, mas nesër, po teatri është gjithë shka live, gabove dush me vazhdu tutje.
Reale. Me u gjitë në shtë dhe qatë për qatë. Kom provu njerë me kënu playback, Jahut Shabre. Apo, nuk të përshtat kjo e goja me zonë. As disha që shme emitu gitarës mira, as disha mu silë në skenë. Edhe ma kur njëtën tem playback s'kom kënu. Kur s'kom pranu me dalë playback me nej festivale se koncert. E kur e ke provu, në nej festivale apo më ramje? Ka qenë një festival në Rau Vec, më do këtë, në Park Qytetit. Viti së më kujtohet, për afërsesh 2012-13. Vëtë sa me prezentu, kështë e kongër, po i shkon gabimi maj madhe. Edhe kur mas i gabime s'kom bo. Sa interesant është ta kjo është që kur të mësohesh live? Shumë u pa ta lodhë, si me kënu komplet mramjen, si me kënu 2 sahat. U pa ta lodhë me qëtë kongë. Apo thu që se pas ka letë edhe këta që kërojnë playback? Do kanë talent me këndu playback edhe me emitu. Kanë talent. I përgëzoj shumë këta ditës sodi që dalin majnë mramje playback. Nuk është e lehtë. Ama është keq që je për publikën? Është shumë keq. Unë veç për veti për flasë, është shumë keq. Unë kam provu 2 herë me bo muzik me... Në ka ra me bo muzik me MC Creation e Lyrical Song, po i kemi ra live instrumenteve, kongës era që e kanë. Ata kanë qëtë si mësafir special me një mramje. Po kanë kërku me këndu kongën live, me bendin. Ma bukur s'ka. MC Creation e Lyrical Song i kështë njën që këndojnë për një ma shumë shpesh live. Ata këndojnë live, pa marë parasysh që kanë DJ-në me veti. Se s'po du me dalë në këtë tempo, ata më pëlqenë vetëm pse këndojnë live. Edhe muzikën e kanë instrumental. Kjo është fenomenal, kjo më pëlqenë. Edhe për që ato, ndoshta edhe publiku më ndaj ka qef me shkune për koncerte dhe festivalet ndryshme ku artist për një ma performojnë live, se që aty edhe dihet artisti i mirë kur kënda live. Pa tjetër që po. Normal që ty shihet gjithë shka live, shihet që është mirë edhe ki talente dhe je për qatë muzikë, se nuk është veç me dalë hajt me kry mrami, mi marë paret e me shkun shpi. Cene që tasha e kështë provu, për shamë vëq kështë pe kuriozitetit për shfaqje që të ka me pik një shfaqje teatrale, vëq për shamë në shta me të jatë mundësia, e kështë provu? Po, pa tjetër që po. Me njëherë e kësha pranu. Me gjithë qef e kësha pranu me lujtë një shfaqje në teatr. Okej, hajde t'i bujme në thirrje publike. Po, në në thirrje publike, intervenoni dikon, se unë jam i gatë shumë, së është problem. Pse jo mësë me ta realizoa, dhe mësë me një kusht, me pasë rolin negativ. Qësë, pse? Po më shkanë. Po thu që e giftyrën për rolin negativa? Po të asë jetë më pa. Ja, se ti mu. Në atë kohë, kër kom lujtë teatr, i kom pasë flëk të gjata dhe gjithmonë e kom pasë rolin negativ. Ose rolin negativ, ose rolin e grus plak. Qëta dyja t'jem konë. Okej, po besoj që po t'ke shku roli negativ. Vala kë shumë provu. Qëre ju shikus të dashur, mundësisht që t'ni statuse, thuni, mërë nëse ka qef djali, mësë e lini keq. Po besoj që kome të bo mundësia, pe i kësaj interviste. Po shpesoj. Ceni, po flasim edhe për punë e tjera që disa profesione, buj me thonë që i kje dhe i banë. Po, janë punë, nuk janë profesione. Po, punë. Hajtë të rëgana pak jetë gjithse 4, apo? Po, muzika është puna 4 që e bëj. Puna parë që e bëj jam menagjeri për gjithë shumë një firme të turbinave të Kerit. Nështë do këtë pak interesant, se unë e Kerat i du shumë, po nuk më drejt që Kere, veç që e menagjeri firmën. Puna dytë është që punoj në Radio Plus e kam një emision temen. Puna tretë jam sound designer i filmave edhe reklamave. Bëj veç sound efekta i punoj. Okej. Qëto janë? Edhe 4-ta është muzika. Edhe 4-ta muzika. Për të 4-ta unë kam kohë së të dush. Edhe me ushtru në shpe kam kohë. Se unë e ushtroj e kam ligjë për veti, me ushtru 3 orë në ditë instrument. Edhe gjithmonë 3 orë në ditë ushtroj? Po, gjithmonë. Gjdo mramje unë e ushtroj 3 orë, e ushtroj bas gitaren. Të rëgëra pak qysh po ja rrinë me 4 punë edhe me pas ko për kretë, se nështë nda me një dhe po anë kohën. Përveç që kjo puna e parë që punoj është me orar prej 9 deri në 6, po mas 6-ve i punoj punë tjera. Në më thonë radio kom njerë në javët, që logaritet punë, se unë jam aty me rogë, normal. Sound efekte i punoj zakonisht natën, kur është qetë. Edhe ma shumë, jo, unë i flaj 5-6 orë, së është problem. Sound efektat zakonisht i kom punu në banjo, se mu ka dhonë raste gjithmonë me punu me ujë.
Që që zgjidhja vetë me është në banja me punu. E kështu në tosh, a ke kënu në herë? Jo, kurse u mbru e kënu të tosh. A jo? Nuk më pëlqen ehoja e banjës është këtë plakat. Du të me shtruajnë ajtë të që mos me ma audin, mos me ma të lovit. Interesant se krejtë thonë që kur janë të shkëndojë, dhe mësë artistat, nështë ato ullo... Po mdoke që jam i vetëm që kur nuk këndojnë shpi. Kur në jetë s'kam këndu. Heqit? Jo, asë një herë nuk e marrë gitarën edhe me këndu për pikë qefit. Asë mësafirët kur ka nërë shpe me thonë, hajtë apë në kënë Jo, absolut jo. Interesant. Jo, asë një herë. Po nuk muj me, ose du të me nejtë non-stop në kam, ose qëtu i ullin s'muj me kënu, se ma në zenë barkin. Edhe diafragma në hëm delë. Po që dhone me të lipë shtash me në kënu t'i shka... Jo, du na mu qumë kom. E kështu pa instrumente kam shumë fështirë. E kam shumë të fështirë me kënu. Kështu që ushtrimet e tjera, kërkujt si pengoj, bëj me dëgjuse, i kry për vete, hinat botën teme dhe mo, deri sa të më vjen gjumi. Ndërsa emisionin që e ki radio, një Po. E ki me artist? Po, vetëm me artist, vetëm me këngëtar. Apo është fështirë? Pop rock. është shumë e fështirë se na e kemi... është pak e kufizune kjo, nuk muj, për shembull na nuk kemi njerëz që kënojnë popullore, domethënë njerëz që kënojnë për darsma, nuk muj mi thirr se s'kan çka këndojnë, edhe plus aty nuk pranojnë me bë muzikë me piano ose me instrumente tjera, përveç me gitarë akustike. Është e vështirë valla. Njëri thot ki kohë një po jo valla, s'ki kohë, se java het shpejt. Edhe artist po harxhohen, se s'ka shumë të mirë. Po, pastaj edhe ripërsëritja e tyre. Edhe ripërsëritja duhet mas një viti për shembull. Po na i thirim edhe njerëz që kanë famë, që kanë albume, po edhe njerëz që dojnë mu afirmu. Ndërsa krejt të punë që po i arrin me i bo, ka zëmë pak po fiton hecë, që a ke bo pare? Pa i po, kena bo shqyqër sa me hangër me pi, shpi kemë, banes kemë, regullisht. Ka din qysh, unë e investoj shumë, tash që po të kalzoj drejt, hajde se ma qilë gojnë edhe të si e normal. Që të punën e parë që e bëj me full orar, unë e komplet rogën e Lone Studio, bëj kongë. Komplet rogën, pa marë parasysh sa është. Komplet rogën e Lone Studio dhe plus shtoj. Investoj në instrumente, kam qef me pas instrument të mirë. Edhe qefin kur se prishi aventurat i du shumë, shetiti shumë. Gjatë javës, jo, po vikendit, po, pa dalë. Vikendeve pak i shfrenu. Vikendit e ki pushem? Po, veç dilën e kam pushim. Veç dilën? Po, se dhe shtunën po ne i gjys dite. Kështu që shtunën nuk e logaris. Kështu që dilën gjithmonë arrin me dalë dikën? Po, pa tjetër, kam ko 24 orë me shetit. Pa problem, shkoj e vizitoj familjen Ravec edhe dalë shetiti. Kam ko mu taku me artist tjerë atje që i kam që më kanë mimu gjatë për derisa unë jam konë në fëmi. Kam ko, me të vërtet kam ko, që shtinja lapsin del. Po ani, kjo nështë atë regën që edhe kur fiton mirë, ma të i mund është me gjithë ko edhe për krejtë. Po, vullneti është i pari, para krejtë që të invesaneve. Fitimin unë e shësë si të fundit krejtë. Vullneti është i pari që e shtin në rend parë. Vullneti dëshira për muzikë. Ani, të regën vullnetin edhe dëshira, ku pe gjenë? Po, kritikon me një qantë, ku pe gjenë. Ku vërti qikë s'po t'isha me thonë. është shumë interesante dhe nuk është e letë. I doke që unë shumë e thjeshtë e thamë, por nuk është edhe e letë, se po duhet mi shkep trut në 3-4 vende. Unë e një kom të mire, kur jam punë nuk e menoj muzikë, nuk e menoj as kur që heqë, po kur jam në muzikë nuk e menoj që ka ndodhë punë, ose që ka me bo nesër. Absolutisht, thjesht i kom mend sot për sot, që aty për që aty, nuk bëj plane për nesër, se tutna që dështën diçka. Që kjo është, thjesht kam vullnet për gjithë shka. Ani që kjo po më duket si një thanje, një kuot shumë e mirë prej teje, se zakonisht gjithmonë nështë a kemi ato krejt njerës që ku që kena me bo nesër, që ko me bo mas nesër? Jo, se planifikoj, kom të lashen punë, për shamu, po sonte kur e marrë gitare me ushtru, unë e smenoj nesër që sa puna po mprete, sa të lashja është e kur, asë një herën jetë, jo. është gabim me menu për nesër, sepse ti nuk je vetë vetja tani kur ban ushtrime, ose kur del me bo muzikë. Ani të sa po duke kështu që je njëre shumë pas stres, dhishysh? Shumë rallë ose e menagjën shumë mirë? E menagjoj shumë mirë edhe më bjen shumë rallë me pas stres. Unë e kam stres kur nista me shku me bo muzikë.
mos më putet në tele gitarës, mos pi harri tekstet, që kjo është seni ma i keqi. A të ka ndodhë me e? Po, shumë herë më ka ndodhë me edhe a je gabu gjindë? tekst. Pa edhe jemi gjindë edhe si mi gjindë. Problemi ma i madhe është që na bëjmë gabim në repertuarin tonë që i shkrujmë tituj e kongve. Nuk bën mi shkru titujt e kongve, se për shembull kongën 200 ditë, kom dasht me janis me fillu, sun janis qa, se s'mu kujto ke që është fillimi, kështu që në repertuar i shkrujmë ishte verë. Edhe tani më kujtohet. Ishte verë, moj, që kjo është? Unë në repertuar zakonisht i kam të shkru në fjallët e para të strofës të parë. Me tituj jo nuk guxoj se ja huqi kështu me të madhe. Okej. Dal për ishte verë, dalë në qaj gitarja ime, lëmë që bëj. Ama për një me ide mirë, su që edhe mu, kër e the 200 det, nuk mu kujtu që shështë. Kër the ishte verë. Po ishte verë, këtëve nga kujtohet. Ishte verë, mojzë shkanja ime, filloj me plët. Titit është problem, unë e kom provu këtë sen, po ishtë shumë i fështirë. Unë e kom problem i majtë në men tekstet. Po që se dita fjallin e partë strofës, këtë tekstim kujtohet. Edhe kur tekste për para nuk maj, se gjithmonë nga bëj kur lexoj. A ke pas kështu gjithmonë që të dhënë ti për shembull me mësu tekstet shpejt, që për shembull në shkollë kur ke qenë mësimin, e ke mësu për mesh ose vjershën ose? Jo, në vjersha jam kon i keq kështu me marrë me lexu edhe me mësu për mesh, jo, asnjëherë, jo, kom pas shumë vështirë. Edhe tekstit e kongve, une i mësoj tu e ngu kongën. Mu konga kur të mbot bajat, që atëherë e di tekstin për mensh. Po me marrë tekstin me printu edhe me kap me ledzu që shasht edhe me ngu kongën, jo, nuk më hinë krya është, asë njëherë. Mu me marrë tekstin vetëm me pa ku nuk e kuptoj në i fjallë, se që shpethat. Po ndryshe, jo, kështu jo, është problem me tekstin, gjithë ga bëj. Me bo me pas atë librin për para, gjithmonë ga bëj, se këqyri kur. Ceni duhe përmenda një fakt shumë të mirë, ndoshta dhe inspirus, unë me thonë që kur ke qeni i ri, ke punu dhe si taksist. Po, si student, po, kom punu taksist. Kom fitu shumë kultur në vozitje në taksi. Nështë ta shumica thonë që taksistat janë të këshin vozitje, po jo, shumica janë të mirë. Sidomos këta që janë kompani, aty është kogja regula, kogja ka ligje, nuk është bashkë që është dënë ti. Unë e kom fitu shumë përvoj në vozitje edhe kultur, sepse ki pun me shumë lajt njerëzve. Po, edhe për mu, një me më duket puna ma e fështira është e taksizve, se për një me kanë dëboj me shumë njerëzve. Edhe kamarierë është shumë i fështirë. Edhe kamarierë. është i vetë mja punë që s'kom punu kamarierë. Interesant, se më duket kretë kër e bojnë punën e parë është kamarierë. Kamarierë, jo, unë s'di me majtë tabakin, më mderdhen krejnë, du me ta pru ka një gotë. Ma mirë bëj kilometra pi shankën të avalin me ta pru ka një gotë, se ashtu me tabëll, më mëzohet si të kthena. E pse? Po, tash pse, tash se di se... A ke provu në i hera, jo? Po, e kom provu që shjomër e gjysa kafës më ga derë, qysh. Po? Po, alapa e bot dy hapa. Në shankë e kom provu, shankë e ishë shumë i lezetshëm, po, jo, kamarjer, jo, s'muj. Ape taksi ma mirë. Okej. Dë përton ke qenë i ri, student, edhe ke punu si taksist. Po, ka qenë mas 2007, 2008-2009. Po. Kjo Sune nështë kam është edhe pauzu pak... shumë prej gjimnazit dhe në fakultet, se kom punu me organizatat huja. Okej, pas ke punu edhe me të huj. Po, kam punu në Sobej. Edhe që shka qenë ato vite për ti? Ajo vit ka qenë shumë i mirë, kom punu shkurt, po ka qenë shumë mirë, rreth 2-3 vjetë ndështë. Kem koordinatori asamblejës rinore, kem punu me trit këtë Kosovës, kon shumë lezet. Ra që ajo shefica e Osobejës, unë e registrova fakultetin. Së ke pas njeta? Jo, s'kum pas dërmen me registru se s'm vyke sen. Edhe atë ka kry pun? Fakultetja? Po. Jo. Jo, asë njëherë. Në kurse punoj atë punë që e kom kry fakultetin. Në më nëmë vishtë ka metë, kështu me thonë që ki fakultet. Kam thonë kam shkollë. Po, absolut jo. Që shkesh, normal që s'ki faj edhe ti. Ti keshet egzonit. Ama... Po, për një me kjo të regënë është nga mas mirë që ku nuk e dënë një punës e profesion, se na e kemi tash këto që, e si të mësë dhe prindë e sotit e kanë që gjithë qysh me kry, bile me pas letrën që aty, jo me qenë pa... Atë vynë asë vynë s'ka gajlja. Po, s'ka lidhja, atë vynë vish me pas, mi thonë dikuj që e ke kry fakultetin. Na, e s'kem pëlqen. Po qëra, e punë, nështë ta ma kish pru një rogë, në arsim ose në sen, po qa me bo me 600 € në mujtë.
Ishte ndoshta apet sa apet me bu këto punë tjera. Apet këto punë tjera, po qa po di, unë në arsim s'kam qef me punus. Nuk jam ai tip se jam shumë tolerant. Edhe asë një nëzans nuk ish ngell, edhe asë njone s'kish pas mungesa. Adhe në shina ftyrë negative, po valloj në shpirtin këtë tjetër tip. Asë një mungese kisha qita. Që bile po kom probleme edhe me shefin punë, se toleroj shumë. Po duroj shumë, a? Po duroj shumë edhe, plus që këmë thonë, po ti e fajtor. Ti më ke marë si menageru në s'kom faj. Unë mundona me bo mirë njerëzve. Jo me i qortu. Cajnë është a kjo është njëra maj mira mjë kalëzu dhe trive, mos me zgjedhë shumë puna, me punu kur janë tri, me punu qka do që kur të bojnë do vjetë, tani me arrit me bu që ato që e dojnë. Letë punojnë që ato qka e dojnë atë punë, mos punojnë diçka që nuk e dojnë edhe bëjnë me zarë. Së është shumë e fështirë. Nëse një punë e dënë me shpirt, atëherë dilë punojë se nuk është mare me punu. Mu nuk më ka ardhë mare hitë se në atë kohë si student unë edhe kom bu muzikë. Edhe kom punu si taksist, mu absolut nuk më ka ardhë mare, heq para dite fakultet, mas dite në punë, edhe në mramje në muzikë. O konë shumë normale për mu. Njerëzit më kanë thonë, pëse po dela, dhe njerëzia po thonë e që ki po këna në mramje, këne në taksist, këne në qyshe e trullafshin populatën. Po jo, nuk është mare me dalë me punu. Absolut. Për fund, të përmenim që përveç kongës o andra që e kësil tash, jetu e sila e një kongë të rejtë. Po dhe një tjetër, po, audio është incizu, dhe më thonë është gati, përveç që në kamet me gjiru edhe një pjesë të videoklipit. Besoj që javën tjetër, në fund të javës, ka mundësi që edhe bëhet gati, edhe konga e dytë. Unë ja kom sy edhe albumit, me bo albumin tem, arsye është që me lonë diçka mrapa, sepse deri pak kohësh, unë e kom bo vetëm covera, kështu që kom qef me lonë diçka temen. Okej, faleminderit shumë Ceni që kohë sot në hashtag Gjesi, në të shtot. Unë për vete kalua shumë mirë, për shpustoj që dhe te ke kalu mirë. Po, pa tjetër, po mirë, edhe ka uqat i pasin e të mira, të buta. Rahat, ama si në shpe. Shumë rahat, si në shpe. Shumë faleminderit edhe juve. Faleminderit shumë, edhe për pëse që kemu po edhe hirave tjera, pse jo shumë shëndet edhe suksese. Pa tjetër, faleminderit shumë.